Kush nga ju ka humbur një familjar, një mik, një shok, një shoqe, një bashkëshort apo një bashkëshorte, është mirë që ta ndjeki deri në fund këtë video, për të mirën tuaj. Ajo që do t'ju them sot është vërtet shumë domethënëse dhe dikujt do t'i japi edhe forcë për të ecur përpara. Të gjithë kemi humbur dikë, secili ka humbur dikë. Kush ka humbur një prind, dikush ka humbur një bashkëshort apo një bashkëshorte, dikush një shok apo një mik. Dëgjojeni me vëmendje këtë histori për të mirën tuaj. Kush është rastisht e t'i bëj like faqes, që të shihemi sërish, nuk ju kushton asgjë. Në Pisa dhe në disa zona të Italisë kanë filluar dhe vënë disa kabina. Quhet telefoni i erës, sepse ti kur futesh në këtë kabinë flet me erën, nuk flet me askënd. Po ti flet me ata njerëz që ti ke humbur. Pra në qoftë se ke humbur një prind, ti shkon aty dhe flet, sikur ti flasësh vetvetes. Dëgjojeni thash deri në fund se është shumë domethënëse dhe do e kuptoni mirë. Mua më bëri përshtypje një video. Pash një video të një vajze të vogël, 7 vjeçare, dhe ajo kur ishte 6 vjeçe i vdi gjyshi. Dhe më ka mallëngjyer shumë, sepse ajo kërkonte shumë. Gjyshin ishte një video, një intervistë që është bërë nga Rai 3 dhe tregonte historinë e kësaj familje që rastësisht ishin dëgjuar për këtë kabinën dhe për telefonin e erës. Dhe e çuan aty gocën. Dhe goca ka qarë kaq shumë kur ajo fliste, ajo nuk fliste me gjyshin, ajo fliste me gjyshin, po gjyshi nuk ekziston më. Ajo fliste me receptorin dhe i shkruajti gjyshit gjërat më të bukura. Më ka mallëngjyer sepse një fëmijë e vogël, si ajo që e kishte rritur gjyshi deri në moshën 6 vjeçe dhe nuk jetonte më gjyshi, ajo ku do ta gjente forcën, sepse sado që ti thon prindrit, shiko, jeta është kështu, ti mund t'i thua çdo gjë një fëmijë, po një fëmijë nuk e kupton. Dhe merreni me mend se ajo si e gjeti forcën. Pra forcën, kjo gocë e vogël, e gjeti te kjo kabina. Por unë duhet ju informoj se nga doli dhe si erdhi ideja e kabinave të telefonit të erës. Ishte viti 2009. Një japonez, një botanik japonez, punonte në për këto kopshtat dhe bimësit e fshatit ku jetonte. Nuk është një fshat sepse ata janë miliona dhe që quhet një fshat zi vogël. Dhe ky zotëria ishte rritur me një kushëririn e tij. Ishte kushëriri i parë. Rritur për herë bashkë sepse kishin lindur në një ditë së bashku. Dhe ai gjithmonë rrinte gjithmonë me sa herë që dilnin, sapo mbaronin punën, për ata që nuk e dinë, që nuk janë të informuar, japonezët punojnë shumë. Dhe pas pune shkojnë pastaj dhe dalin me shokët për të pirë apo për të argëtuar. Dhe ky zotëria dilte me këtë shokun e kishte si shok, pra kushuririn e tij. Dhe në vitin 2009 kushuriri i tha do takohemi, i tha se takoheshin jo çdo mbrëmje, jo çdo herë, por ishte sapo vinte dhe rralloheshin takimet. Dhe një mbrëmje i tha do takohemi, i tha se kam shumë gjëra për të thënë, i tha kushuriri. Kur u takuan, përpara se të futeshin në një bar, kushuri i tha, më kanë diagnostikuar një kancer. Ai mbeti, u zverdh dhe si shtot dhe ai vet, filloi që të dridhej. Sepse ishte, e keni parasysh, një që ka jetuar gjithmonë me njëri, kanë bërë gjithë ato rrugë bashkë, kanë qenë gjithmonë bashkë, dhe në një moment caktuar ai i vjen lajmi që nuk do të jetoj më ky. Ka shumë erë, shpresoj mos të ketë probleme. Dhe atëre vendosën që të shiheshin pothuajse çdo mbrëmje, por kaloi një kohë e shkurtër, sepse brenda një kohë shumë të shkurtër, kushuriri i tij vdiq. Vdiq sepse ishte një kancer fulminant. Dhe brenda 3 muajve ai vdiq. Pra në dhjetor të vitit, brenda disa muajve, më falni, vdiq sepse pas 3 muajve herën e fundit që e kishte takuar, ai vdiq dhe nuk e takoi më. Dhe sa herë që i shkonte tek, sepse e kishin futur në një dhomë që nuk mund ta ti bënte një vizit, po e shikonte vetëm nga larg. Dhe ai edhe pse ishte aty i fliste me anë të xhamit.
Me një fjalë, jo se I fliste sepse kushuriri e dëgjonte, por botaniku I fliste si kur ti fliste vetvetes. Dhe kur kushuriri vdiq, thash ishin si vlezër, kur kushuriri vdiq, ai bëri një gjest. Shkoi në tek kryetari I bashkisë dhe mori kabinën e vjetër që përdorej dikur. E kishin vënë aty një kabinë vjetër, kishin hedhur diku. Dhe ai e mori, e sistemoi dhe e vuri tek kopshti I tij. Dhe I vuri dhe një receptor dhe çdo ditë shkonte aty dhe I fliste kushuririt në telefon. Nuk kishte fije telefoni, por kur e pyetën se përse bënte këtë gjest dhe pse e vuri kabinën e telefonit, aty ai u përgjigj. Sepse nuk dua që mendimet e mia të shpërbëhen, ose të mbeten në vetveten time, por dua t'i nxjerr ato sepse janë vibrime dhe shpresoj që ato vibrime të shkojnë në destinacionin e duhur. Është shumë domethënë se. Dhe unë thot që atëherë, pra që në vitin 2010, unë thot nuk kam ditë që nuk shkoj te kjo kabina dhe I flas kushuririt tim. Jo vetëm kushuririt, por edhe njerëzve të dashur të mi, nënës, babait. Dhe kjo u bë mod tani. Tani është shpërndar gjithandej. Ka filluar që këto kabina të jenë edhe në Amerikë, në Itali, kudo. Dhe unë doja t'ju pyesja juve, ti që po dëgjon tani në këtë moment, më thuaj një, do të lutesha shumë për ty e them, kushdo qofsh ti, do të lutesha shumë. Thuaj këtu, ato fjalë, këtu me koment, fjalët që ti kishe ndërmend që ti thoshe dikujt, pra një të dashuri, babait, nënës, motrës, vllait, shoqes, shokut, të dashurit, apo ku ta di unë, thuaj këtu ato fjalë. Ose në qoftë se e shikon si diçka, si ta them unë, që të vjen zor, të paktën thuaj me vetveten. Shko në një dhomë, mbyllu dhe thuaj me vetveten. Ja pra, në këtë rast do të kishte më sens si kur t'ishte receptori aty, I këtij telefonit, pra I telefonit të erës. Sepse ti duke marrë receptorin mbushesh dhe thua fjalët që ty të vinë nga shpirti. Sa prej jush do të dëshironi që të thonin diçka? Unë kam vetëm një rast që do t'ju them. Kemi qenë 3 ditë diferencë me një shokun tim. Një shok që ishte bashkëshatari im dhe ishte përballë shtëpisë time. Dhe ishin pothuajse çdo ditë bashkë. Ai vdiq I ri. Vdiq në moshën 41 vjeç. Dhe më ka mbetur në kujtes sepse ne kishim kohë pa u takuar dhe rastësisht më thanë që se ai njerë kishte qenë në Greqi dhe pastaj erdhi në Itali dhe u kthye prapë në Shqipëri. Pra nuk I shkoj asgjë dhe u kthye në Shqipëri. Dhe mori vesh pastaj që ishte sëmur dhe iku para kohe. Dhe më ka mbetur në kujtes sepse kur e kam takuar më dhembi shumë, sepse djali I ri. Dhe nuk mundesha që ti thosha çfarë kisha ndërmend ti thosha, të gjitha ato që kemi bërë, të paktën gjitha ato ku shkonim bashk, sa herë loznim bashk, apo për të thënë edhe shakat, apo për të thënë edhe gjërat e këqija, apo ku ta di unë, diçka. Dhe të mbetet në fyt ajo që ti nuk I the dot asgjë. Dhe sa herë them, kur kaloj ndonjëherë, që kur shkoj ndonjëherë rrallë që shkoj në Llakatund, kur nga Vlora shkoj ndonjëherë, por vështirë është sepse s'kemi kohë. Dhe kur shkojmë nga Vlora në Llakatund, sa herë që kam shkuar, shkoj tek varri I tij dhe I them ato fjalë që unë nuk mund t'i thosha. Por tani që doli kabina, ndoshta vjen edhe këtej nga Roma dhe bëhet një kabinë e tillë dhe do të dëshiroj edhe unë të flisja. E di që ndokush nga ju do thotë pse çfarë marrëzi është kjo? Nuk është as pak marrëzi. Po sikur ato fjalë të shkojnë vërtet në destinacionin e dur. Për më tepër, ato fjalë të lirojnë, sepse ti lirohesh nga vetvetja, sepse ato duke qenë brenda teje të rëndojnë dhe ti I nxjerr. Pastaj, nëse është e vërtet që mund të shkojnë në destinacion, sepse çdo gjë është vibrim dhe nëse ka një botë tjetër, atëherë kjo më bën akoma më jep akoma më kurajo që të flas, pse jo, me telefonin e erës. Pres komentet tuaja për këtë argument dhe do dëshiroja një komentin tuaj
çfarë do t'i thoshnit ju ose çfarë u mungon ju që nuk ja keni thënë një njeriu të dashur që nuk jeton më. Pres, për të mirën tuaj, lirohuni, ju përqafoj.